Të dashur miqë, mos arroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Të shtunën, Kiara Tito është larguar nga shtëpia e Big Brother VIP, duke ndërprerë kështu rrugëtimin e saj në këtë show pas 90 ditësh, por duket se duke pretenduar finalen pas daljes, ka ardhur edhe zhgënjimi, ndoshta për faktin se kërkoi ai shumë një emision në Top Channel dhe me sa duket edhe këtë gjë nuk ka arritur dot ta marrë. Së fundmi, Kiara ka hequr nga Instagrami i saj Arbana Osmanin, Lori Hoxhen, Sara Hoxhen, si edhe faqen zyrtare të Big Brother. Ndonë se Lori vazhdon ende të ndje Kiaran, por cila ka qenë arsyeja vërtet, për këtë na duhet të presim sepse deri më tani ka vetëm aludime. Por një teori është që kjo mund tjetë vetëm një lojë e Lorit, Kiarës dhe Luizit për të qenë ende në qendër të vëmendjes.